Pas këtyre vargjeve të bukura do të vijnë në skenë përsëri artistët e humorit Kalemi dhe Flutra. Mirëmrama Naim. Mirëmrama. Mirëmrama shikues të nderuar. Po presim derisa ta takojmë një kalimtar të rastit. Ha djalë! Aj di bre. Allah ile ku jam që të dëfar drita dëfar. Oh, sa veni mirë të ko. Mirë dita, halla, bën me ta bo një pytje. Ha bre loke vetë çka dush. Ha. Si quheni? Xhemile kam emrin shkurt të më thrasin Xhemi. Jam prej Barit madh, a pa më ulë që të Po, po, ulu, hallë. Oh, marova. Hallë, a po e përcillni emisionin Odeon? Kush aj? Dhe çfarë përshtypje keni? Dhe a të pëlqen Naim Abazi? U, Zoti ta theftë qofën, ha. Pas pa t'vje more, bre. Naim Abazit me që të dori kom logji. Ai mundet me kon djali jem. Pasha Zotin, me gjithë e marrit. Edhe e kujtoj si sot i ka pas nja dy dhamë preh që kur më ka shajke soba më sot. Hallë, e me tension, çka i ki punët? Shpesh po më lunë, bre! Po s'ki faj bre se po na lun edhe neve t'rejave, le mo juve plakave. Vallahi, sa kom pas burrin gjallë, s'ka bo vaki me lu kurrë. As s'e kom ditë çka tensioni. Tu punu nëpër boshte nëpër s'kishim vakt, veç e kom pas burrin të fort, 2 metra e gjysa kom. Po, a? Pasha Zotin, po, qeka, qeka, pas qofën. Gjithë ditën me traktor me shkelë, s'un e ke mytë. Veç ma myti raja, rahmet i pastë shpirti. Ngushëllime. A po shkoni te mjeku dhe çfarë përshtypje keni për spitalet tona? Allah hele mos mi përmen. As ka mjek as gur. Shkon te mjeki, s'ka barna, s'ka ilaçe. Me shku te mjeki dhe me pas një këcin tone, gjylponën tone, tone. Shkon e blen gjylponën, kur shkoj shtë s'ka alkohol, ta pështyn venin me ta dhonë një këcin. Loke, ku është dallimi i grave të sodit me gratë e atëhershit? Allah hele mos e përmen. Gratë e sodit i kanë tana kushtet. Liri sa dush, fjajera sa dush. Veç fëmijë s'pa bojnë, çka i ka gjetë mëre? Krejt jetën e qenë me një qenë. Ko kanë po mëre po qeni s'un i kryn punët e burrav. Shpia don majte, don shpije me punue, me pru pare. Atëherë vallahi na s'kena pas fjajera hiq. Jo, a? Ja ti, be një burrë kena pas për 13 fëmijë bëjshëm me to. Pa kalë. Loke, a ki reja shumë? Boll vallahi. Sa? Shtatë. E, a po të vjen inati tash që rejat s'pi dojnë vjerrat e po folin gjithçka për vjerrat? Po, a? Po thojnë se vjerrat s'bojnë vetëm apo m'hanë, vetëm apo m'hanë, morë Vallajn hallë kështu me të po ti e fort ko ke? Ko, ko më i bishka jem ko e fort, ko jem ko e re. Kaj Po. për e ti kajve kom dho gjijone. Po, Me a? gjithë tajmë pasha Zotin, po. Kam pas, kam shit to, më qatë shumë që kam pas. Po, a shkoj ke shtrajt? Ma shtrajt sa i dhizë, vallahi. Edhe më i bi me të kallzu drejt, e kom pas të fort veç me koni balicës. Dy gishtrash u bëke moza, edhe e kom pas ilaç. Ma e Po, a? sile shereke pa tybe, edhe për flok kush të ka pas. Thësha me pas mujt me znoj smet penë, veç 2 dakika me afër ku kryt. Për një minut ja kisha nxi qilin. Po, a? Pa tybe. Plake zoja ko ke de? Pasha Zotin jem ko e zoja kërëm ko e re. Po, a? Krejt punë t'i kam kry, ja kom qitë fall, a për mësysh, a fëmin kur u për treshin i qitë shanë ven. Pasha Zotin ma bishin Jakup Krasniqin me i dore se lësha. Ah, ma Albinin kom pas ma problem sa kom peshkeq. Pse? Ja, kur u për dreshe me dy herë se në qitë shanë ven. Jo, a? Ja tybe. Veç e kapsha të fut shanë me shalis, tanë gjithë ditën të osjele lësha. E Dautin, komandantin, a pe njeh? Qeshja poshtarja kom bashkë me muaj. A pse jo kon ushtriti, a? Pasha Zotin komandantin kon, 7 metra kom vra desetarin. Ah. Veç i kom thonë, desetare të spëzis në sveta ting tërt. Po në rrëtë e kun shki, Dauti ishe i ri, e se ne qe ke kallashin. O të qape ma vrajnë, tash Daut dil për mas që konë se Lokja luftën. Edhe veç jam gërmu qështu. Dauti e ka qitë kallashin mi shpinë teme. Unë e vëzhgojsha me durbi. Shka me po t'ja fut kërë fall Dauti pi për mos, pi ka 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 ka. Loke, për fund, çka mendoni për femrat e sodit? Pa vete pa pozit, baby. Po unë të veta ma herët për gratë, po për femrat, çka mendoni? Shka me fol, bal dopta vallahi. Se ta shohin një djalë të mirë, me njëherë ju hyp temperatura, ju vlen ujt. Po për meshkujt, meshkujt e sodit, çka mendoni? Po vallahi meshkujt edhe ma zi. Meshkujt janë se këtë do gëlldyshat prisht, motorin e qonë. Shkova. Faleminderit shumë hollë. Hajt, ka me shkone. Që qiknena, që qiknena. Ditën e mirë. Pas këtyre vargjeve të bukura do të vinë në skenë përsëri artistët e humorit Kalemi dhe Flutra. Mirë mrama, Naim. Mirë mrama. Mirë mrama, shikues të nderuar. Po presim derisa ta takojmë një kalimtar të rastit. A djalë! Aj, di bre! Allah ile ku jam që të dëfar drita dëfar. Oh, sa veni mirë të ko. Mirë dita, halla, bën me ta bo një pytje. Ha, bre, loke, vetë shka dush. ha. Si quheni? Xhemile kam emrin shkurt të më thrasin Xhemi. Jam peri barit mal, a pa më ullë që të Po, po, ulu, hall. Oh, marova. Hall, a po e përcillni emisionin Odeon? Koshaj. Dhe çfarë përshtypje keni? Dhe a të pëlqen Naim Abazi? U, zoti ta thef qofën, ha. Uh, pas pa dje more, bre. Naim Abazit me që të dori kom logji. Ai mundet me ko djali jam. Pasha zotin, me gjithë e marrit. Edhe e kujtoj si sot i ka postja dy dhamë preh që kur më ka shaj ke soba më sot. Hall, e me tension, çka i ki punt? Shpesh po më lunë, bre! Po s'ki faj bre se po na lunë edhe neve t'rejave, le mo juve plakave. Vallahi, sa kom pas burrin gjallë, s'ka bo vaki me lu kurr. A se kom ditë shkon tensioni. Të punu në përbashte në fës kishim vakt, veç e kom pas burrin të fort, 2 metra e gjysa kom. Po, a? Pasha zotin, po, qeka, qeka, pos qofën. Gjithë ditën me traktor me shkelë, s'un e ke mytë. Veç ma myti raja, rahmeti po shpirti. Ngushëllime. A po shkoni te mjeku dhe çfarë përshtypje keni për spitalet tona? Allah hele mos mi përmen. As ka mjek as gur. Shkan te mjeki, s'ka barna, s'ka ilaçe. Me shku te mjeki dhe me pas një këcin tone, gjylponën tone, tone. Shkan e blen gjylponën, kur shkaj shtë s'ka alkohol, ta pështyn venin me ta dhonë një këcin. Loke, ku është dallimi i grave të sodit me gratë e atëhershit? Allah hele mos e përmen. Gratë e sodit i kanë tana kushtet. Liri sa dush, fjajera sa dush. Veç fëmijë s'pa bojnë, shka i ka gjetë mëre? Krejt jetën e qenë me një qenë. Ko kanë po mëre po qeni s'un i krynë punë të burrav. Shpia don majte, don shpije me punue, me pru pare. Të në herë vallohen na s'kena pas fjajera heq. Jo, a? Ja ti, be një burrë kena pas për 13.000 bëjshëm me to. Pa kalbe. Loke, a ki reja shumë? Boll vallohe. Sa? 7. E, a po të vjen inati tash që rejat s'pi dojnë vjerrat e po folin gjithçka për vjerrat? Po, a? Pa thojnë se vjehrrat s'bojnë vetëm apo m'hanë, vetëm apo m'hanë, morë po?